Përshëndetje të Uta. Përshëndetje. Mirë se të gjetëm në shtëpinë tënde të re. A, po, mirë se erdhët. Të Uta, po fillojmë direkt me 25 pyetjet e privës. Kush është gjëja pa të cilën të Uta nuk mundet me nis një ditë? Kafja. Okej. Okay. Tri gjërat që të Uta i mbajnë gjithmonë në çantën e saj. Kuleta, telefoni, qelësi i veturës. Të Uta, a ka një nickname që ta caron kështu kur të thire me të? Jo, ma djas me emrat ndo një prej rolit që nuk më ka pëlqy shumë, jo. E kam një pytje ma bon për shito, a veç okay. Dole me një herë shito. Kush është gjëja që kur jemi të atarime, që të acaron më shumë tek adonise? Nuk ka diçka që më acaron shumë. Nga një herë unë jam shumë ma e shpejt në spëdi, në disa procese, për shembull, hajde po dalim shpejt, ose edhe pse edhe ajo është kogja i shpejt, po ka një herë unë e të prej me shpejtësi edhe këndo që e pres, jo veç adonisin mundet me macaru, po jo, nuk ka diçka që macaron shumë. Interesant, pak se gjithë me shkujti presin në grotë, një diçka ndryshe prej teje. Cili është konflikti më i madhë që e keni me bashkëshortin? Për cilin gjë? Nuk është që ka në i konflikti për ndoshtat madhë, po prapë është ndoshta kjo impulsiviteti jam, sepse ka një herë mendoj shpejt, veproj shpejt, edhe di ka një herë edhe me reagu shpejt. Kështu që e di që nga një herë reagimet e mija nuk janë ma të kanë shmet në botë, po janë shumë të shkurta edhe zakonisht kërë është që e kom të pru, janë vetë ajo e cila di me thonë falë se e të prova. Me u rikëthis. Po. Cili gatuan më shumë, merët më shumë e fëmijët, merët më shumë e punë të shpis? One, definitivisht. A ka ndo një moment të karirës të ndë për të cilin adonisit të kritikon, si bashkëshorte dhe ndështë atë jetë këshila rrët asaj punës që tje bëm vazhdimisht? Jo, bashkë kur gjo. Në përgjithësi është përkra, sepse e din që unë e njohë punën tem edhe nuk është që marë vendime pa i mendu mirë në aspektin profesional si domas. Të Uta, i ke dy vajza, te për të mira, kënaqemi të i pa në përjetës sociale, po du mund dalë pak të këto. Cila është këshila jote, si të utë, drejtuar tarës si adoleshente tash? Mundohna me imësu vajzat që nëse nuk e ndjeni një gjë, një vendim, apo një kompromis, mos me e bo, thjesht mos me u bindë, veç pëse ka thonë dikush tjetër, mos bindjen. Kaja dhe Tara, dy vajzat e të utës, për të utën atë do të vazhdonin të jenin aktore apo duhet me ndru profesion nëse është në dorën të andë me vendosë? Onë me ndru profesion dhe njëherë se kuptova? Vajzat me ndru profesion apo me marë profesionin që t'je ki, aktore? Jo, unë mendoj që gjithmonë këmë thonë, fëmi duhet me i përkra pavarësisht vendimeve cilat t'i zgjedhin. Unë jam mendoj që Tara këmë e vazhdu me u marë me aktrim, sepse ka talente dhe i donë shumë aktrimin, ndërsa Kaja i donë shumë kafshtë dhe po besoj që me siguri që edhe karriera e saj, këmë qenë ajo, thot që këmë bo veterinare, nuk e di. Mirë po, dashuria e saj për kafshtë është njëjtë, sikur dashuria jam edhe e Tarës për skenën. Po të që e kini dashurit më adhe për skenën, këta e ke reflektu gjatë gjithë kohës që na kemi pas mundësimët pa në televizion edhe në projekte të ndryshme. Por nëse e kështë këty kohën, a e kështë ndru profesionin për ndo një arsye? Asë njëherë, prej moshës 5 vjeqare e kom ditë që armja jam kom e qenë aktore. Kemi fatin që kemi një aktore si ty edhe të qojmë në për projekte të ndryshme. I kom zgjedhë 3 projekte të ndryshme dhe të cilat kemi pas mundësimet pa ty. Kafeni Ajon, zyrja për gjithë shka, edhe tash qka ka shpia. Cire e veqon për ndo një arsye të Uta? Për me qenë krejtë e sinqertë, pavarësisht sa po më pëlqen të ashtë që ka shpia, është prapë projekt i ri, dhe jam në proces të familiarizimit. Zyra për gjithë shka ka qenë e lezetshme, mirë po ju edhe shumë e gjatë, ndërsa kafeneja jonë kanë qenë vitet tona, në cilat unë jëm rritë, jëm pjekë, jëm kalitë, kështu që kafeneja jonë e ka një vend shumë të veçantë të njëtën të amë. Faktikisht, kafeneja jonë ka qenë aji vendi ku shumica e kose dhe audienca të mbajnë mend aty dhe shumë shpesh edhe tash i përmendin fjallë që ti i ke thonë aty. Qa kom prej tonë është ka shumë njërë që tash e vazhdojnë me tirë sa randa. Po, atë pengon? Jo, absolutisht. Ma di ndoshta për emrat të roleve tjera reagoj pak ma që ditë shumë, ndërsa kërë e një emrin sa randa është njëjtë si kur të utë, është tjesht diçka që
Bash nuk më bën përshtypje që më ka thonë diko shumë seriosisht në Sarand. Edhe nëse jam në një institucion edhe thot përshëndetje Sarand, më thonë përshëndetje nuk ja u prishi heq. Çka është një karakteristikë që është e përbashkët e Teutës edhe e Sarandës? Energjia. Po vresh, për reflekton, pozitiviteti, edhe unë kisha thonë kështu. Teuta, një e mirë edhe një gjë negative, mos të thëmë kështu e keqe, me punu me Naserafunën. Nuk isha me cek diçka negative, me Naserin kemi punu shumë gjatë në kafene, edhe kemi qenë tandemi fort, kështu që po vazhdojnë edhe këtu, është knatësi me punu me Naserin, se është shumë kreativ. Në televizion më mirë si moderatore, a si aktore? Interesant që thëmë pysin a aktrimi, a moderimi, gjithë mund thëmë aktrimi, po vetëm për televizion kështu si pytje ma specifike, s'po desha me ndo. Nuk e di, edhe moderimi është diçka cilën unë e du në televizion. Teuta, e përmendëm që ka kohë të gjatë që ty të shohim pjesë të televizionit, qofë si aktrim, qofë si moderim, edhe duke qenë që ka të gjatë pjesë të si ftyrë publike e televizionit edhe audiencës, të bënë me unë komentu të për shumë se cili aspekt joti, qoftë jeta private, qoftë ajo profesionale. A ka diçka që ndoshta ti me këthy kohën e kishe ndru në mënyrë që mos me u komentu edhe mos me e kanë që ka që e ekspozu me për publikun? Ka shumë raste ku unë jëmë ekspozu pa dashtë, sepse unë në moment që vendosë me u marrë me një profesion t'il, qoftë aktrim, moderim, muzik, që ka do në një fushë të artit, jo rastisht kemi vendosë me u marrë me këtë punë, sepse na kemi dëshirë me unë dizani, unë kemi që ka me thonë, mirë po, unë gjithmonë kom dashtë që kur t'folet për mu me u folë për punë. Ka pas periuda kur ma shumë jënë marrë njerës me qashtjet mija personale, private, të shtërëmbrume, të banalizume, etjere, etjere. Ka pas periuda ndështë në fillem kur edhe më kam bo me unë dikesh, po ka shumë, po shumë vite që mënoj që jam e vaksinu me në atë aspekt edhe imunje po. Nuk kom bojnë thjeshtë për shtypje, sepse arin njeri me një plëtsim të vetës edhe thjeshtje rehatë. Po, gjithë këtyre viteve, cili është ndoshta një koment më i çuditshëm që ti e mban mend? Kuku që shumë ka pas që s'po di çuditshëm. Zdi, ka pas periuda ku këm ledzu për veti, si kur me ledzu për dikon që asë nuk e një. Do me thonë edhe vishë këmë thonë, wow, është dashtë me u këthy, ajo më foto una, është na i të u të tjetër, që ka pas ka bova aki me mu, ose me më thirë njerës të afer dhe me më thonë, wow, është e vërteta, dhe thëshë, o zot, po para më ndoje nëse ju e besoni që ta, po njerë që së më njohin, që ka kanë me thonë, ka pas shumë, me të vërtet. Jemi në pjesën ku gjirot që ka shpia këtë më flanë Kosova, e thashë në fillim është shtëpia jote e re, po ndalimi pak të kjo, pse pranove me u bo pjesë e këti projekti? Po pauzova një kohë, pas një pushimi kogja gjatë për mu, një vjeqarë, kështu prej gjitha projekteve televizive, madje dhe emisioneve ku nuk kam qenë prezente, erdi thesa në kohën e duhun, prej miku tem Naserit, edhe në moment që e mendova si për herë të dytë, kesh shumë i mirë pritun, sepse përveç që seriali o shumë i dashur edhe shumë i shikun për i publikut, i pëlqym, po ashtë edhe për mu ishën edhe dy benefit e tjera që roli o shumë ndryshë, o shumë i lezetshëm, po edhe kome pas mundësin edhe njëherë me punu me me qëte me të vjetër, edhe tri me cilës këm punu, po si me Irena, Naserin e Ilir Prapashticën. Që mundesh me u gjendë me një projekt, aktrimi na nuk e kemi dyshuas njëherë, pytja jam kryesore është qështë pretën ata? Kolekt? Po. Njerë zakonisht mirë. Pra ndaj po them që unë për shambull me njerë cilë ti veç se i përmena, kom qenë shumë e familiarizu me dhe në aspekt privat, po edhe në aspekt profesional kemi punu bashkë. Po për që ndjej ka shpejt afërsin edhe me aktor të ri me cilë të nuk kom punu ma herët, është me të vërtet shumë e kanëshme. A ke pas na i herë për ndo një projekte sa këtu në dyshime, a me marë, a mos me marë, mos po dështon, cili është? Ka pas plët, ka pas edhe shfaqje, ka pas edhe filma, ka pas edhe seriale. Gjithmonë është ajo dilemë, gjithmonë është ajo... Me qka ka shpia e pate? Jo se pata, sepse qka ka shpia është projekt shumë stabil, që shumë vite. Kështu që onë t'jeshtë vishë këm qenë edhe një pjese puzzle-it me u plëtsu. Kështu që këta e kam po punën shumë para meje. E përmendit që qa ka shpia është një projekt në cilin ka aktor me cilë të kara me punu maherët, po në të jetën ko ka aktor që nuk e pas rrasin me punu maherët. Ku po duhë ndajlune është që qka është interesant në krikët, që është tja shëk dy të u ta krasni që i jënë me të njëtën projekt. Kjo është një vizionave më të lezeqme në fakt në këtë projekt, edhe
pa ta thonë bile si me shako, ata shkush dhe që nuk e një serialin edhe ishe titrat në fund, thonë ja pas ka nga bu, të uta krasni që dy herë emrin. Është knatësi, sepse të uta është aktore shumë e mirë edhe shumë e mirë, shumë e ofër, shumë e kanëshme, kështu që është interesante, nuk ndodhë gjithë ditë me qenë dy aktore me një emër e me një mbi emër. Te Uta Krasniqi e madhe, po të qujë kështu përshka këtë karierës. A të cilë, e ta të regoj një detaj, qëka ju këmë thonë ekipës këmë ju i dhu edhe një herë, se sajrë që në atrasin, Te Uta në të dyja qohëm. Te Uta Krasniqi është njëjtë të dyja qohëm. Edhe një ditë diku shpritë e tha, jo, Te Uta jonë. Për të utën e ty në e fatën fjallën, thash, e une, qka jo këto, në të jam ma? Thash, jo nëse dhe një herë e një qëta, të utën e une, kujna jo mune nësë të jam e juja? Kështë që përko kësë batuta të lezet shumë në ekip. E une, po quj të utën Krasniqi e madhja, shkoa ku i karjerës dhe viteve në skenë. Në është tas në i modë të utën tjetër. Cila është një këshilë që a kështë dhonë të utën Krasniqi tjetër? Po jo veç të utës, po krejt, ata, po them, tashmo janë shumë stabil, jënë të e bupunën shumë mirë, edhe unë jo veç të utës, po gjithë kujtë, këshila jam është gjithë monë me qenë vetja autentike, sepse veç në atë mënyrë mundet si cili njeri, si do mësë artist me qeni pranum prej publikut. Edhe ata që nuk nga pëlqenë, të pak të nga rinë me nga pranua ashtu që qemi. Muj me thunë lirish, edhe i di që njështë pajtojnë me mu, që një karakteristik të përveçan të jotja është je gjithmonë pozitive. Falim dhe, edhe këta po e reflektojnë edhe në mardhënjën me kolegës. Mirë, po a ka ndo një kolegë që për ndo një arsye nuk fletë të uta asë njëherë me të, i ka shkëput kontaktet? Një prej gjanave për cilat krenohna mas shumëti, është që për 25 vite karierë, kur njëtën tem, nuk e kom pas asni acarim deri në atë masë që sot mësë me folë me një kolegë. Asë në teatr, asë në film, asë në serial, asë një fush. Mundohna shumë me i rujt kolegë, mundohna shumë me i rujt njerës të me cilë të punoj, dhe zakonisht kër punoj jam shumë, mundohna me qenë shumë profesionale, gjo që nuk e përzi shumë personalen me punë. Marë punën si diqka cilën e respektoj shumë, saj përket komunitetit artistik, kom shumë kolegë, po pak miqë, kështu që ata miqë cilë t'i kom, miqë t'a manë, si që për mena për shambullë dhe Irenën, që e kom një primi keshave ma të mira tjetës, atërë me të puna më ndejë është veç ekstra knatësi, sepse ndërson në aspektin profesional nuk besaj, nuk kishe me mujt me gjithë dikon që kishe me thonë, a, që shtu ke thonë për mua, se di që kam ke bo. No. Po du mund dojlë të puna, po me ndru pak profesion. A kemi pas në herë mundësi me po atë utë në politikë? A me ndonë me vazhdu rrugën e Memlit? Asë njëherë. Sepse unë jam shumë emocionale si person. Jam shumë impulsive dhe nuk muj me po politikë. Madje ka njëherë, jam aqë drejt për drejt me njerës, që njerës dinë edhe me më keqë kuptu. Në këtë aspekt, sinceriteti jam është deri në palcë, sa që ka pas raste kërë edhe mami jam më ka thonë një aktore, po njetë, nuk ja ki haberin dhe kur duhet në herë me aktru ose me bo politikë. Kështu që unë menaj, që si kur t'isha konë menaj debat politikë në televizion zotje din... Qëka të kishim po? Qëka dhe që kisha një kisha thone, politika nuk e kërkon ato, politika lypë strategji. Unë nuk e përdori strategji në shumë. Kur jemi të kjo, ku kemi më të pa? Një pëtja jam jashtë, a kemi në herë më gjasa në jetën tonë me pa të Uta Krasniqin? Në Big Brother? No, edhe ajo jo. Në sam politik, që është Big Brother? E donë edhe një farë politike atë këtë format? Donë shumë politik, donë shumë strategji, duhet shumë kompromis. Unë nuk muj me bo, kisha muj në shta diqka aty për aty, momentale për ndë një projekt, me bo nëjë kompromis, po me vetën tam nuk muj me bo kompromis. Edhe nuk besoj që kisha mujt me duru njerëz me teka të ndryshme, asë mu me mduru, me siguri kërkush me jetu me dikon tjetër, përveç faktit që unë e kam shumë probleme dhe për udhëtim profesional dy dit me ilon vajzat vete, kam pak probleme, kam atë lidhjen shumë, edhe praj pak edhe në këtë aspekt. Mirë po, jo, në Big Brother, plus me qenë në sytë publiku, të në kohën, na, shansa s'kish pas, kur? Për ndryshë që apo mbjajme në mu, është emrit i të Uta Krasniqi që të përmend në këtë Big Brotherin e fundit. Ka përmend linda pak. Ma përmend i të kusht që ta që më kam përmend shumë Big Brother. Unë këm një që jo më përmend Big Brother aty këtu, e që ajo periud ka qenë. Po nuk është që se këm shiku, disa
disa edicione herën e kaluar, një 4-5 prime ai kompercell. Mirë, po nuk jam shumë fanatike. Në fakt, jo vetëm Big Brother. Nuk është që kaloj shumë, s'jam shikuese e devotshme asnjë emisioni apo seriali deri në çat mos. Po e di që më kam përmend. Atë ka pengu që u konë emri ju të pjese? Jo. Pa qenë t'ja të? Jo, të thash ndështa ma herët që ajo vaksina e ka bon ndështat vetën me ko që nuk është më që më bon përshtypje, qofte dhe kur të folën pa vërteta, që shka në ditë edhe më folë, mirë po, jo, di qysh, veç e lo, ajtë se kalan, kush e den e den, kush zdanë, a den, është, nuk e di, është i farëpazë që pëqje rahat. Teuta i erdi rada pytjesë 25 të privez edhe të fundit. Pytja është gjëja që do i thoje Adonisit kajës edhe tarës për mes ekranit të privez. Jeni shpia jam, jeta jam, ju dua. Falimderit shumë, shte kënaci të të kipjes. Falimderit shumë, zamër, falimderit juve.